Shirët e furishëm kanë rezultuar në rrjedhje të reja radioaktive nga centrali bërthamor i Fukushimas. Kompania Energjisë Elektrike të Tokios ka thënë se një barierë mbrojtëse kishte shpërthyer si pasojë stuhisë, duke u shkaktuar edhe rrjedhjen. Autoritetet njoftojnë se situata mund të përkeqësohet nga një tajfun i cili po afron. Në Fukushima u i përdoret për të ftohur reaktorët bërthamor të cilët janë në gjendje të keqe pas tsunamit të vitit 2011.